sport like gymnastics and they put the thing up and you get credit for technical perfection or artistic. So we're doing the same thing. That's what I would do as a child. So in Dinschkolder, there are a lot of mosques, so I would judge them by the quality. Some of my relatives wanted me to become a priest. And they didn't care about my spiritual quality. But I had a good singing voice, so they thought you should be in the priesthood. Sing the I have an uncle, before he died, he tried to talk me out of Presbyterianism and going to the Orthodox Church. He said, those guys don't do any work anyway. It'll be easy for you. You get lots of money and you get to sing a lot. Okay, so we're talking about the pillar of Islam that deals with fasting. Tani do të flasim për shtyllën tjetër të Islamit që ka të bëjë me agjërimin. Again, it's just like all the other pillars. It's not a generic thing. It's specific. Edhe ashtu si dhe çdo gjë tjetër në Islam nuk është diçka e përgjithshme, një koncept i përgjithshëm, por është një koncept i përcaktuar qartë. So it's just specifying how to recognize, how Edhe to që specifikon se si duhet ta kuptosh se çfarë është Ramazani i vërtet, how do you çfarë është agjërimi i honor vërtet, si e nderon agjërimin, Ramadan. si e nderon Ramazanin. And you guys that live in a Muslim culture, you know it even better than I do, the rhythm, the pattern. Edhe ju që jetoni këtu në Shqipëri dini më mirë se edhe unë atë ritmin edhe modelin e jetës së Ramazanit. So you're abstaining from drinking and eating for a specified amount of time. Pra, abstenon nga ngrënia dhe pirja për një kohë të përcaktuar saktë. And and smoking. well, that's They make a big deal, at least at my workplace, they make a big deal about this when it's wrong. I hear about the big deal a lot, but my nose tells me that it's not always followed very well. Këta muslimanët thonë që mos me pi duhan gjatë Ramadanit, po ajo hunda ime, sa që jam përreth muslimanë gjatë Ramadanit gjithmonë nuhat. You should not smoke during Ramadan. Mos pi duhan gjatë Ramadanit. What's that cloud? It's in the distance. Qa është ajo vorbulla tymit aty që shikojnë në distancë. Some habits are easier to control than others. Disa zakone janë më të thjeshta për të kontrolluar nga disa zakone tjera. Do they stop drinking alcohol during Ramadan? Even Here? Yeah. I don't here, I don't know. Yeah, they do. Okay. Yeah. like in Turkey, even in Turkey, which is very, very loose mostly, they still don't. So when you go out for dinner at night in Istanbul or something like that, most of the people I see don't drink during Ramadan. Në madje edhe në Turqi që është një shoqëri më tolerante islamike, edhe ato nuk pinë alkool gjatë muajit të Ramadanit. When Ramadan's over, then you catch up. Pastaj kur mbaron Ramadanit, asi ti ato që ai ke lënë pa pi gjithë muajin, i pin muajin I tjetër. had a friend of mine say that. Që të mos ngelesh mbrapa nga racioni. It's like it's like if you're an old fat guy like me, you're always trying to go on a diet. Pra, nëse ti je një plak i shëndetshëm si puna ime, gjithmonë qëllimi yt është të shkosh të ndjekësh dietën. All protein or no protein or Ose vetëm protein, ose as pak protein, vetëm all grains, vegetarian, no grains, whatever, cila do qoftë ajo, si and it dietë, works. edhe funksionon. So Bien lose pesh. you lose 15, 20 kilos, Bien pesh 15-20 kg. and then you celebrate the loss, Edhe pastaj e feston humbjen e kileve. and you put on more than you lost. Edhe shton më shumë nga ç'ke humb. Between my wife and I, she's the wiser one because no fad Në diet. familjen tonë, nga ne të dy, unë dhe gruaja është më e zgjuara, më e urta nga ne të dy. Ne nuk themi kursha ka për trashaluqet. For her, it's just control. Për atë thot është gjermane kështu, kontroll.
right? What can I say? I've heard stories that during Ramadan, people gain more weight Yeah. than the rest of the year because Yeah. they overeat. Kam që gjithë se gjatë Ramadanit, muslimanët shtojnë më shumë peshë se sa gjatë pjesës tjetër, sepse mbihan atëherë kur e kanë për me hangër. I'm an eyewitness, so I can tell you in Turkey that absolutely happened. Në Turqi absolutisht që kjo ndodh. And my mom told me that if you eat, you gain more if you eat after the sun is down That's right. than when it's up. So you retain, even if they don't eat more than they usually do. Yes. So Thank you, if you want good weight control, you have to quit Islam. Pra, në qoftë se do të bish në peshë, duhet të konvertosh, duhet lësh Islamin. Edhe propaganda është që sa mirë të bën për shëndetin, Po. I heard propaganda in there somewhere. Po, edhe propaganda e tyre thotë që ajo agjërimi Ramazani he's 66% Albanian. And their propaganda is that Ramadan is good for your health because you lose weight. Sure. Sure. Okay, so last thing to say about fasting in Ramadan. E gjëja e fundit që mund të themi për agjërimin e Ramazanit Is that the period of fasting ends with a feast. është që e gjithë periudha e agjërimit mbyllet me një festim, Which is an animal sacrifice. që është kurbani, është sakrifica that's e një right. kafshë. So it's either korban or korbani. Yes, that's right. se bani është apo fiteri, po fitër Kurban Bayram është tjetër gjë. Is it Fiter Bayram? Is it Kurban Bayram? What is Fiter? What is Kurban? Unë e di që janë dy veçëvet. Po pra. So the question is- Do ishte veç pas në derimin të paktën. Po ata na këta në pas Ramazanit është ky me ëmbëlsira, ky variani me So it seems he said, I think I observed that at least in my city, that after Ramadan they have a Bayram that has sugar in it, that has desserts and stuff. Okay, so here's how ignorant Muslim Albanians are in general about their religion. Even also the Orthodox Albanians and the Catholic Albanians about religion. Because the Orthodox will say the big Easter, the small Easter. The big Easter is Christmas. The small Easter is Easter. Pashka madhe, pashka vore, është. And then the Muslim will say the big Bayram and the small Bayram. Nuk e di pse kemi What does that make sense? I know, it's, yeah. A bëni pyetje Po, me që të këto bajramet e festa. Pyetje që na mungon, është mund të jetë jashtë, po a mund të urojmë për shembull muslimanët në festën e bajramit? as Christians, can we wish them well? This is a debatable in the evangelical brotherhood. Do we tell them happy Bayram or whatever? The question, hang on please. The question that we have limited time. Okay. So Kemi we're kot going to have kufizuar. to take it easy with some of the questions. Depends on the question. Okay. Varet nga pyetja. But the question like that, for me, that I hear more often is if you are a former Muslim, Një mënyrë tjetër se si unë kam dëgjuar këtë pyetje është nëse je një ish musliman, can you celebrate Eid with your a family? mund shkosh dhe të festosh me familjen tënde? That's the more that's the more explosive question. Kjo është një pyetje akoma më shpërthyese. If your father dies or your mother dies, Nëse të vdes mamaj apo nëna, do you join them in prayers for the dead? a shkon, kur shkosh në varreza, do bashkosh në rresht me ata mu lut për të vdekurit? If one of you guys can remember this, Bella, why don't you remember? Okay, Yeah. Bella mbaj mend këtë pikën. Let's say tomorrow, while we're talking about
how we approach witnessing the Muslims, Nesër, kur ne të flasim se si do evangelizojmë muslimanët, let's remember to talk about that. le të na kujto Bela që të flasim edhe për këtë çështje. So how a person that grew up in Islam but is no longer a Muslim, Pra një ish musliman që u rrit në Islam por është larguar nga Islami, how does he interact with his family? si duhet të ndërreagojë me familjen e vet? Can he maintain peace with his A family? mund të mbaj paqe me familjen? So I'd like to hear how that is taught through here. Jam kurioz me ditë se si e mendojnë këtu në Shqipëri këtë çështje. Like in the context I know, so Egypt and Bangladesh and so on, we discuss that all the time. Në kontekstin ku unë kam jetuar, në Egjipt, në Bangladesh, Turqi, kjo ka qenë pikë gjithmonë e diskutueshme. The issue becomes really important one when there are enough former Muslims to constitute either a church or a larger. Problemi është akoma më i madh kur ti ke, po themi, një fshat ku vetëm një person është bërë i krishterë, edhe nuk është se ka një kishë lokale apo nuk ka një komunitet ku të bashkohet me ata dhe të mbështetet ke ato. So then do you have a policy? Dhe pastaj nëse e ke një kishë lokale, a mund të kesh një politikë të përbashkët që të gjithë këta ish muslimanët konvertuar ta ndjekin së bashku. Let me ask one last question, then we go to the next Një pillar. pyetje e fundit para se të shkojmë tek tjetra. If a Muslim background Christian Nëse i krishter me origjinë nga Islami dies, vdes, where is he buried? ku duhet varroset? Well, in Albania, that's not really an issue. Well, that's the because reason I'm asking. we have mixed cemeteries. So you can mix, but you don't segregate people in the cemetery. Now they mix them. Tolerance is very high. What's that? Hmm? The tolerance, the measure of tolerance Yeah, is very high yeah, even yeah. after the people are split again. That- Yeah. Sepse kanë tokën e kishës ato prandaj. Yeah, part of this course for me is I'm learning a lot about what's here. Edhe për mua interesi me e dhanë këtë modul në Shqipëri është që edhe me zbulu se çka ka këtu në Shqipëri. In Pakistan and Bangladesh and maybe Sumatra, Në Pakistan, Bangladesh, ndoshta edhe në Sumatra, in those places, graveyards are serious weapons of leverage. në ato vende, varret janë një instrument shumë i fuqishëm për të lufte, për të ushtruar presion mbi njerëzit. If your son converts, Nëse yt bir konvertohet, he will have nowhere to be buried. nuk do kesh se ku ta varrosësh. He could rot on the roadside, but we will not bury him. Ai nuk mund të varroset në asnjë lloj varri. Ai mund të kalvet anash rrugës, po varrin këtë fshat nuk gjen. There are no cemeteries that will accept him. Nuk ka varreza që do i pranojnë ato. So you better talk him out of it. Kështu që bën mirë që shkosh ta konvertosh prapë në Islam. And it's going to shame the family if they can't bury him. Edhe kuptohet turpi i madh që ngelet familjes. Or the Edhe që ja family, bujnë mullar turpin familjes sepse ju kalp djalin rrugës. or the family will have to lie about it and say he had a sudden conversion as he was dying and Ose became a pastaj Muslim. familja do gënjej, do thotë që shikoj se momentin e fundit u konvertu prapë në Islam. So in some Muslim cultures, the presence of Christian graveyards is a Christian's witness to the Muslims. Kështu që në disa vende muslimane në botë, ekzistenca e një varrit krishter është një akt dëshmie që të krishterët kanë atë vend. So that doesn't seem to fit this culture, but in that Kuptohet që në këtë culture, kulturë nuk është ajo, the është more ndryshe, por Christian graveyards you have, the more successful it makes the Christianity por appear. në disa vende të botës, sa më shumë varret krishterë të ketë ai vend, aq më i suksesshëm duket që krishterimi është në atë vend. Even if a lot of those Christians were killed for their faith, Madje edhe në ato vende ku krishterët vritën për besimin e tyre, it's a visible witness that there are Christians in the community. është prapë ajo se martirizimi, fjala greqisht martir do të thotë dëshmitar, është një dëshmim i ekzistencës së kishës aty. Anyway, that's why I was asking the question. Kjo është arsye pse po e bëj këtë pyetje. So I appreciated the update. Okay, next one. Shkojmë tek alms. tjetra. Zekati apo lëmosha
So an application of mercy you're giving, Ky është aplikimi I mëshirës, I dhënies. it's technically described as 2.5% of a person's net worth. Përshkruhet që të jetë 2.5% të ardhurave, Classically paid annually. paguhet një herë në vit. In reality, it's loaded with loopholes and changes to fit the modern world partly. Por në realitet është ka lloj evazionesh fiskale, ka gropa I ligjet të tyre që mund të përdoret. There are many imams that in their Friday sermons Ka shumë imam që në predikimin e së premtes will criticize Muslims for hiding their money. do t'i kritikojnë muslimanët që fshehin të vërtetën e rrogës tyre. Because it's 2.5% of whatever it is that you list as your wealth. Sepse thuhet që ti duhet t'japësh 2.5% të pasurisë që ti ke deklaruar se ke. It's like secular tax people want to know how much you have so they can tax it. Është si puna e shtetit që do të di se çfarë ardhurash kemi qëllim që ta taksoj. So you find different categories to put things in so that your taxes are minimal. Edhe kuptohet që në perëndim ka shumë kategori dhe në kategori që ti mund ta listosh pasurinë tënde me qëllim që të thush shiko se unë e kam rrogën vetëm 50.000 lekë në muaj edhe rregulisht pagon 2.5% 50.000 lekë. What I observe is that zakat is there to encourage generosity. Çfarë unë aty kam vënë re është që zekati përdoret për me inkuraju bujarinë. And it produces two consequences. Is this like a tithing or is it different from tithing? Or do they have a tithing? So fasting is that? No, tithing. Is this tithing for Tithing? them or is this different from tithing? This is on top of tithing. Do they have tithing? No. Pra, këta nuk kanë dhënien e të dhjetave. Se thash, mos nosha kjo është lëmosha, se për ne lëmosha është mbi të dhjetën. Thash, mos nosha, po ato nuk kanë dhjetën. Kjo është kaq. So Dekadi. calculating wealth and then donating it Pra, të numërosh pasurinë që ke dhe pastaj të japësh përqindjen e duhur, is a complicated thing sometimes. është ndonjëherë diçka e komplikuar. How do you calculate what your wealth is? Si mund të për nëse është e vështirë, për personin është e vështirë që me bëu llogarinë se sa I pasur është. There's often a great deal of debate in the Muslim society about who's worthy of that money. Edhe gjithashtu ka debat në botën islame se kush e meriton që me marrë lëmosha. So does that go to widows and orphans? A duhet jepet lëmosha vejushave edhe boshnjakëve? Does that go to paying for a new madrasa in Albania? Apo I duhen çu ato lek me ndërtu një medrese tre në Shqipëri? So the categories that you can dispense wealth to is a little fuzzy. Edhe kështu që ato kategoritë se si administrohet kjo lëmosha është pak e mjegullt në këtë rast. So you can have a very broad way of defining what charity is. Pra ato kanë thjesht një përkufizim përgjithshëm se çfarë është lëmosha. The other thing about the zakat Një gjë tjetër që ka të bëjë me zekatin is in the modern world there's a bit of a conflict between whether zakat means that we should have beggars është edhe një debat tjetër nëse në këtë botën moderne, afluente nga ana ekonomike, nëse është e lejueshme që të kesh lypës. or should we not have beggars. Apo mos nosha nuk duhen lejuar ekzistenca e lypësve. We're modern people, our society is growing. Do të thonë shoqëri moderne në rritje me lek shumë, pse duhet të We ketë have- lypës shkogje I punë. There are social structures to deal with poverty. Shumica e shteteve kanë struktura sociale, ato shtetet më sociale që I ndihmojnë atë të pa punin apo të pastrehin. So should we police the streets and make sure there are no beggars out there? Pra a duhet I nxjerrim policinë nëpër rrugë dhe themi që nuk lejohet lypsit nëpër rrugë.
Or in a Muslim culture is begging of virtue. Apo është kërkimi i lëmoshës virtyt. Most of the classical Muslim cultures have been, and it is a virtue. Në shumicën e civilizime klasike islamike në cilën nuk kanë qenë, marrja e lëmoshës, si edhe dhënia e lëmoshës konsiderohet virtyt. Because whether you're paying the zakat, as we've talked about here, Pasi pavarësisht nëse e jep zakatin siç përshkruhet këtu, or you're demonstrating generosity by taking money out of pocket, apo giving it, thjesht po jep lekët direkt nga xhepi pa i mënu tash se sa po jep dhe ja jep një lypsi, by begging, you are encouraging someone to give. në botën islame thuhet që ai lypsi është shërbëtori i perëndishmërisë, sepse po i jep mundësinë muslimanit që të tregojë ai perëndishmërinë e vet. And that's a righteous activity. Pra, të jetë lypës është një punë e mirë dhe e drejtë. Allah is pleased when we're generous. Dhe Allahu është kënaqur kur ne jemi bujar. So if I can encourage you to be generous, isn't that a virtue? Pra, nëse unë mund të t'inkurajoj ty që ti jesh bujar, atëherë unë po bëj punën e Allahut, nëse unë po lyp. That question, though, the answer to that question is not uniform at all. Kjo përgjigje nuk është uniforme kudo në për vendet islamike. So in the countries that I've traveled to for a long time, Pra, në vendet ku unë kam udhëtuar për një kohë shumë gjatë, even in a specific country, you'll see a change. madje edhe një vend saktuar shikon që ndryshon ky përkufizimi i lypsit edhe i bamirësisë. From one that encourages the begging to suddenly turn Nga një vend around. musliman që e inkurajon lypsin, ekzistencën e lypsit, në një vend tjetër që e shkurajon ekzistencën e lypsit. But the instinct to beg in a Muslim culture is often excused by this. Por zakonisht e shfaqsojnë lypsin në kulturën islame, e shfaqsojnë lypsin duke thënë që se na bën mirë neve që t'i japim lypset se na inkurajon në perëndishmëri. Even when it's discouraged. It's Pra, edhe në prohibited. ato civilizime apo shtete islamike që kanë ligje kundër lypsit, prap e shfaqsojnë ekzistencën e tyre kur e shikojnë. And the last pillar is pilgrimage, Hajj. Dhe shtylla e fundit është haxhi, është pelegrinazhi. I don't find it significant at all or important to remember the details about Hajj. Për mua nuk është e rëndësishme të mbajmë mend detajet për sa i përket haxhit. About giving, would there be any chance that giving have a kind of selfish motive to please Allah instead of the help, if you wish to help the person? Of course. That's even true for Christians. Right? So if our giving is to make us look better with God, right? Pra pyet So, Aleksandri, është e mundur që një musliman t'i japi lëmoshën me qëllim që fitoj pikë me Perëndin. Edhe Billi thotë absolutisht që po njëjta gjë është edhe me të krishterë apo jo. Që ne shpeshherë japim vjetën tonë thjesht që ti pëlqen Perëndisë dhe na japin ai bekim tjetër më të madh nga ana tjetër. Mundohemi që të blejmë pak lek, më shumë lek. the Reformers and the Puritans preached about this often. Puritanët, reformatorët kanë predikuar shumë për këtë, pikërisht për këtë çështje. Why are you doing what you're doing? Pse po bën këto gjëra që po bën? Pse cili është motivi i gjërave që ti bën? Are you doing because you're sharing the love of God with somebody else? Po i bën që të ndash dashurinë tënde me Perëndin, dashurinë e Perëndisë me dikë tjetër, Or are you building a storehouse of credit for yourself? apo po i bën që të fitosh pikë për veten e vet? When Reformers contradicted the Roman Catholic system, Kur reformatorët kundërshtuan sistemin katolik mesetar, they pinpointed this. ato vënë duke pikërisht këtë gjë. So that was a very significant question. Ishte një pyetje shumë e rëndësishme. And the question remains still today, because in the holiness movement, Pentecostal movement, they say if you give faithful, God is going to make you a millionaire. Okay. It's the 11th commandment. What goes around comes around. Yeah. So you buy $1 million by giving your tenth. Domethënë se edhe pentakostalët apo lëvizja e shenjtërisë holiness movement që e quajnë në Amerikë, kur flasin për të vjedhën,
këtë retorik përdorin që jep edhe 10-ën, edhe Perëndia do bëj të milioner. Domethënë jep 10.000 lekë të marrësh 100.000 lekë. What's important about this is if you make an observation about Islam, Çfarë është e rëndësishme që nëse kur bën një kthyrje të Islamit, kur vëzhgon Islamin, consider before you open your mouth, how does that also relate to your own faith? konsidero së pari se si ata mund ta vëzhgojnë këtë gjë në besimin tënd. Si e abuzon ti sistemin tënd. So your observation could be a very good one. Pra, vëzhgimi yt mbi Islam mund të jetë shumë i vërtetë, shumë i saktë. But at least understand that the same charges may be brought against you. Por kuptoj që të njëjtat akuza mund bëhen edhe ndaj të krishterit. Shiko edhe traun tënd. So I'm not saying don't do it. I Nuk just po them që mos e bëj vëzhgimin dhe mos e deklaroj vëzhgimin e mëkatit muslimanit, por mos harro edhe mëkatin tënd. we just don't want to be hypocrites. Ne nuk duam që të jemi hipokrit. Okay, we're talking about the last pillar, Hajj. Tashi po flasim për atë haxhin, për kolonën e fundit. And the only thing really significant about this is that Hajj is a requirement for any Muslim that is able to make it once in a lifetime. Haxhi, pelegrinazhi është një kërkesë standarde për çdo të krishterë për ta bërë një herë në jetën e tyre, nëse është i mundur për ta bërë. It's an act of devotion that earns you a great deal of credit with God if you can make the Një trip. akt devocioni që të fiton ty shumë kredibilitet me Perëndin, shumë pikë me Perëndin. So theoretically, the Right. act of going on Hajj Teorikisht, akti i shkuarit në haxhillik should be costly duhet të jetë e kushtueshme and in the old days dangerous, dhe në kohët e vjetra ishte edhe rrezikshëm. so that someone had to make an extra effort to do it. Pra duhet të bëje një sforcim ekstra për ta realizuar gjë të tillë. It's more difficult than Ramadan, for example. Pra haxhi është gjithmonë shumë herë më i vështirë se sa Ramadani. In the modern world, it's changed, of course. Kuptohet në botën moderne kjo gjë ka ndryshuar me avionin, me lirinë e lëvizjes. Pra shtypa e saktë dhe ka pasur një tjetër. I know that a lot of people actually die just by walking around. Well, that's absolutely true. Ajo është absolutisht e vërtetë. So they don't die on the way. They die right there. Pra nuk vdesin rrugës për atje, po vdesin atje. It's also a false impression that non-Muslims have sometimes Por është një impresion i gabuar që kanë ndonjëherë jo muslimanët, that the time of Hajj or the time of Ramadan që koha e haxhillokut ose e Ramadanit are times of devotion janë kohë të devocionit and peace. edhe paqes. But Muslims, I don't mean individuals, I mean Por Islami, jo muslimanët individualisht, por Islami përgjithësi, Muslim communities or governments often use Ramadan as a time to attack their enemies. për Islamin, edhe gjithë ato qeveritë islamike ku janë, Ramadani është koha kur sulmon krishterët. And there have been huge riots at the Hajj. Edhe gjithashtu edhe në haxh ka ndodhur demonstrata, protesta, There have been thousands of people that have died there. mira vetë vdesin. It's like open warfare. Është luftë e hapur ndërmjet sekteve. That doesn't happen every year. Nuk ndodh çdo vit, So it's not a common event, but nuk it does është happen. një ngjarje e përvitshme, por ndodh. I only bring it up so that we don't have a false idea in our mind about what this thing is like. E them këtë që të mos kemi një koncept falso se çfarë haxhi është në vërtetë. It also shouldn't surprise us too much. Edhe nuk duhet na habis kjo gjë. Like, if you go on Hajj, you have to have quite serious devotion. Kur shkon haxh ti duhet ta kesh mbyllur mendin mirë, duhet kesh devocion total. Hajj encourages emotional response. Haxhi e inkurajon reagimin emocional. You're throwing stones at Satan.
sepse është sikur ti hellësh dëgjosh me gur satanin. You're yelling and shouting. Po bërtet, po ulëret. So it's not too surprising that sometimes outbreaks of violence take place. Edhe që nuk është as pak habitse kur ka shpërthime violence nëpër rrugë. Once in a while, that violence is more organized and targeted. Shpeshherë kjo dhunë është më organizuar edhe e qëllimshme që me godit një objekt saktuar. It's also not an everyday thing, Gjithashtu nuk është dasë e përditshme. where you have one group of Muslims attacking a different kind of Muslim there. Aty mund të kesh një sekt musliman. Nuk është se i shkeli njëri këmbë dikujt tjetër dhe plasi sherrri, por janë sulme të paramenduar dhe të planifikuar më parë. The most interesting thing for me about Hajj, like Ramadan, Gjë më interesante për mua për sa i përket Haxhit, si dhe me Ramazanin, is the repeat of animal sacrifice. është sakrifikimi i vazhdueshëm i kafshëve. Why do we need to repeat a sacrifice? Pse duhet ta përsërisësh kurbanin në pelegrinazh kur ke kurban Bayramin? So if you're let's say, a Reformed Christian, Pra, nëse je një besimtar i reformuar, një krishter që ke përqafuar doktrinën e reformacionit, your framework is that Christ is sacrificial lamb, në mendjen tënde doktrina do të thotë Krishti është qengjë sakrificës, offered once. është ofruar një herë nga Perëndia, një herë për gjithmonë. So it's confusing Pra është konfuzuese. if you do this twice a year. Nëse e bën këtë 2 herë në vit, katolikët e bëjnë për ditë. Catholics offer Christ every day. Uh-huh. Domthon katolikët dhe muslimanët e bëjnë më shumë se sa muslimanët se sakrifikojnë Krishtin në altar për ditë. It's if you ever get invited to a Passover meal in a Orthodox Jewish family, Nëse të ftojmë për të vëzhguar Pashkën, një familje judaike ortodokse në sensin që janë qifut strikt, fesë judaike, jo ortodoks me o të madhe, me o të vogël. there are patterns that are repeated that make no sense to you anymore. Aty ka disa zakone që përsëriten që pas një farë kohe nuk kanë më kuptim. You set an empty plate, an empty seat. Ulesh në tavolinë dhe ata lënë një pjatë bosh në tavolinë. You put elements in the Passover that are there pointing to a coming Messiah. Pra ata kanë elemente të festimit të Pashkës që i ka syt drejt një mesie që duhet vi, apo që pritet që të vi. We're just thinking, well, the Messiah's already come. Kur ne besojmë që po shikoj tash sa atë pjatën bosh që ke lënë për mesin, ai mesia tashmë ka ardhur. So some of the ceremony seems to be irrelevant to us. Disa nga këto ceremonit pra janë të çuditshëm për ne. Or maybe when evangelicals go to a coffee shop and they have one chair empty for Jesus. I haven't seen that. I've seen that. Ke edhe nga këto ungjilloret që janë 3 shok, ulen kafene, marrin 4 karrige, se një karrige du mbosh për Jezusin. And they're not schizophrenic? They're not schizophrenic? Because they are cuckoo. Same thing. Është një dhe gjë, nuk janë rregull nga doktrina. Anyway, the concept of sacrifice, Pra, ky koncepti sakrificës, we just see it in a different light. ne e shikojmë një dritë tjetër. When Muslims practice sacrifice, Pra, when Muslims, or Moses, Muslims, kur muslimanët praktikojnë sakrificën, kurbanin, they're not thinking about the New Testament. ato nuk po flasin për dhjetën, nuk mendojnë dhjetën e re. They are reenacting the Old Testament. Ato po riaktrojnë dhjetën e vjetër, veçanërisht historinë e Abrahamit. So for them, that makes sense. Kështu që për ata ka sens. But their faith and their practices are missing the most important element, which is the New Testament Por- that happened in.
besimi dhe praktika e tyre i mungon, besimi dhe praktikës i mungon dhjata e re, realizimi i asaj i atij kurbani që ato po inskenojnë. For us, it's impossible to understand sacrifice without understanding who Christ is and what he did. Por ne është e pamundur që të kuptojmë sakrificën si koncept pa kuptuar atë çfarë Krishti ishte dhe bëri. It's impossible to understand like Abraham and his son Është e pa kuptim të imagjinojmë Abrahamin edhe Isakun without understanding Hebrews. pa kuptu librin e Hebrejve. Because all of the interpretation for the earlier act is completed in the New Testament. Sepse vjata e re interpreton vjatën e vjetër, libri i Hebrejve interpreton historinë e Abrahamit dhe Isakut. They don't have priests. There's no mediation. No, they don't have priests. An imam is not a priest. Imami nuk është prift, ata nuk kanë ndërmjetës. So are the sacrifices mediatory? Por pyet Maurici, a është kurbani një lloj ndërmjetësimi? What do you think? I mean, like you guys that come out of a Muslim background, are we talking about sacrifice as a mediation, or are we talking about sacrifice as a memory? Si e mendoni ju se parte nga familjet e juaja që vijnë nga familje muslimane, bëhet kurbani si ndërmjetësi ndërmjet muslimanit dhe perëndis, apo bëhet kurbani si një lloj përkujtimoreje? He says it's a memory. It's a memorial. That's what I thought. 2 weeks ago I discussed this with a Muslim. He did ask me, why do you do it? He said, Allah says do it, and us to get a blessing, we do it. So it's like a good work. Remember the purpose of practices in Islam, kujto cili është qëllimi I praktikave të Islamit. Like that, like the Si kjo për shembull, si kurbani, is to connect the parts of the Old Testament that Muslims affirm with Islam. Qëllimi I praktikave të Islamit është që të bashkoj ato pjesë të dhjetës së vjetër që Islami I pranon me Kuranin. In that way, Islam becomes the fulfillment of what the Old Testament was starting to do. Në këtë mënyrë, Islami bëhet përmbushja e asaj çfarë dhjata e re është. Dhjata e vjetër është. But it's like coming to an intersection out in the country, and you come to a place where you can either make a left or a right. Është si puna kur vjen një kryqëzim që duhet kthesh ose majt ose djathtas. So let's pretend that Old Testament stories are the road before it forks. Le të themi që dhjata e vjetër është ajo rruga e parë. Po që pastaj del në përfundon një kryqëzim. So even if the road signs tell you that you should go right at the fork, por ti vjen në fund të rrugës, edhe aty është një rrugë tjetër, jemi një rrugë këtë. Edhe dhjata e vjetër është rruga këtu. Edhe vjen këtu, edhe këtu ke një shenjë qarkullim që thotë duhet kthehesh djathtas. Drejtimi detyruar. Islam builds another road that forks to the left. Islami nxjerr një tabelë tjetër thotë jo, drejtimi detyruar është majtas. And they put some signs in front of it. Edhe vendos edhe disa tabela qarkullimin përpara saj. And they'll say Edhe do thotë the road to the right is closed, you need to take the road thotë to që the shiko, left. ajo shenja për të kthyer djathtas, rruga aty është e mbyllur, duhet kthesh majtas tani. Or they put a detour sign that says take the detour. Ose vendos një shenjën e ri, si e kemi ditur në Shqip në Felix. Kur rrugën që atë tabelën e verë që thonë që ktheu kthese, po rrugullohet rruga kthej. So the road to the right was the original road. Pa rruga në të djathtas është drejtimi në origjinal. So you build a detour to take you around. Edhe kështu Islami bën mundon një devijim, një rrugë të devijuar, vën shenjat e devijimit të qarkullimit.
But it never comes back to where it was supposed Në to mundin e go. tyre me idenë që do të kthej ty të shojnë atë objektivin ku ti je nis, por nuk arrin kurrë atje, It becomes a whole new road. se bëhet një rrugë plotësisht tjetër. So that's how these practices are put together. Kjo është mënyra se si këto praktikat e Islamit janë të mbërthyera së bashku. They're not biblical, but they're sensible in the sense I understand why you Nuk do it. janë biblike, kuptohet se ka një logjik aty, unë e kuptoj pse i bëjnë ato. Duan të arrinë në destinacion në atë parajsën e humbur, por devijimi nuk të çon atje. Now let's talk about something completely different, Muslim eschatology. Le të flasim për diçka totalisht ndryshe, është eskatologjia muslimane. My first time living in the Muslim world, Do I they was- all know the term eschatology? Huh? Do they all know the term eschatology? well, you're the teacher. E dini termin eskatologjik si përkthehet? I mean, No, they don't. They don't. Well, some don't. So the doctrine of the last times. Eskatologjia është doktrina e gjërave të kohës fundit. What kind of question? Yes, doctrine of the last times. What happens at the end? Çfarë ndodh në fund? Çfarë besojnë njerëzit se ndodh në fund? Çdo njeri ka një doktrinë eskatologjie. What is the end? Çfarë është fundi? Cili është përkufizimi i fundit? This subject, when I first moved to the Muslim world in the 70s, was nobody even talked about it. Në vitet 70, paktën për kryeshin përjetimi në botën islam, askush nuk fliste për eskatologji, nuk debatohesh eskatologjia It was në botën exotic. islame. Ishte një ide shumë egzotike, e largët. We include it now because it's actually become rather important. Ne e përfshim eskatologjinë sepse është bërë e rëndësishme në botën e islamit. The Salafis, for example, Salafit për shembull, okay, before we go there, could we just give in 5 sentences the biblical eschatology so we're able to compare it with Muslim eschatology? okay, we'll have an informal quiz. What happens at the end of time? Okay, çfarë ndodh në If you're kohët a e fundit? Christian. Nëse i krishterë, cila është doktrina What do we biblike e believe? eskatologjisë? Çfarë besojmë ne? Kush e din eskatologjinë shpejt e shpejt? Wait, just a second. Krishtovi, Christ is coming back. He will rapture the church. Edhe po do të vazhdoj për 1000 vjet. the world will continue another 1,000 years. He's joking. I know what he's doing. Vazhdu, ha? I'm partly Albanian. Of course I know what he's Unë e doing. di që avon se dhon shqiptar janë 66%. Atëherë për të rënë shkurt, Krishti vjen merr kishën lart, ngjallën të vdekurit, gjykimi përfundimtar, qiellëri tokare. Kjo është eskatologjia biblike. So we have the return of Christ. Pra kemi kthimin e Krishtit, We have the reign of Christ. kemi sundimin e Krishtit, We have a new heavens and a new earth, kemi qiellin e tokën e re, eternal life, jetën e përjetshme pra, in the presence of God. në prezencën e Perëndisë. So you have all opposition to God end. E gjithë kundërshtimi, rebelim ndaj Perëndisë është shtypur, So that there is a universal submission to God, pra ka një bindje në nështrim total universal ndaj Perëndisë, a recognition that God is God. ka një rrëfim nga çdo gjuhë, çdo kom që Krishti është Zot. And you end up enjoying that recognition either in heaven or in hell. Dhe ti e shijon këtë rrëfim Perëndisë ose në ferr ose në qiell, ose në parajs. But whether you're in heaven or in hell, you will know that Jesus is Lord and Pamosh And në God në reigns. ferr apo në parajs, ti do rrëfesh Krishtin Zot. so whether you're his or whether you're not his, Nëse je i atit apo jo i atit, përfundimi është po njëjtë. you will still have the same confession. Ti do të kesh po të njëjtin rrëfim. And the saints, the believers, Shenjtorët, besimtarët will enjoy eternity in the presence of God. do të shijojnë përjetësinë, prezencën e Perëndisë.
So that what we love the most, we will enjoy forever. Pra which is ajo God. që ne duam më shumë do ta përjetojmë përjetësisht në mënyrë të përsosur. And we can look at different passages in scripture that tell us what that looks like. Kemi pasazhe të ndryshme në shkrim që na tregon se çfarë është. So we can go to Revelation 7, we see that there's an eternal worship of God. Shikojmë tek zbulesa që do ketë ajo do të jetë adhurimi i përjetshëm Perëndis. The Jenny, pic- did you get that? The pictures of From that Vanja? period of time are almost musical. Say that again. The pictures we get of the end of time Paraqitja for që a ne kemi Christian, për kohën e fundit është gati muzikë. they're musical because they include harmony, they include singing. they Është include si ato praise. filmat muzikor që do ketë këngë, do ketë himne, do ketë adhurim, They're communal images. do ketë imazhe përbashkëta, ka imazhe të komunitetit besimtarëve së bashku. They're not pictures of individuals. Ka aty nuk shikon individualizëm më, There's a vast assembly of ka believers. është një asamble e madhe e shenjtorëve. There's the consummation of all of time. Ka një konsumim të kohës së fundit, So that Genesis and Revelation are connected together. pra zanafilla edhe zbulesa bashkohen së bashku. So that there's a sense of completion. Dhe kemi pra këtë konsumim final të historisë. And that Edhe those ndjenjën e of us- përfundimit të arritjes në shtëpi. those of us that are on the pilgrim journey, Dhe për ne që jemi në atë udhëtimin e vërtet, who often feel alone, që shpesh ndjehemi të vetëm në këtë botë, are worshiping in the presence of ne God. po forever. adhurojmë në prezencën e Perëndisë për gjithmonë. So, and maybe with our perfected voices, some of us are tenors and Edhe me ato zërat tonë të përsosur, disa prej nesh janë tenor, disa janë bariton, but whatever songs we're singing are praise. por çfarë do lloj këngë që ne do këndojmë do të jetë këngë adhurimi. We're not bored. Nuk do të jemi të mërzidhur me adhurimin në qiell. We're eternally Do satisfied. të jemi përjetësisht të përmbushur në qiell. And at the heart of the vision of the end of time for a Christian is the beatific vision of God. Edhe konsumimi final për të krishterën është ai që njihet ndryshe si vizioni bekues, vizioni how do you translate beatific? Beautiful. Beautiful është ai vizioni i bukur përfundimtar. We're stunned with the beauty of God. Ku ne do të jemi të mrekulluar me bukurinë e Perëndisë. It's so beautiful you can't even describe it Do with të jetë words. aq i bukur sa as nuk mund ta shpjegosh me fjalë. Një Korintas 2:9. Hm? Një Korintas 2:9. 1 Corinthians 2:9. So there's a point. So that even though we know at the end of time, according to the Word of God, that there'll be no more war, there'll be no more conflict, no more disease, and no more death. Pra ne edhe pse e dim se si do të jetë qielli i tokares do ketë as lot, as dhimbje, as sëmundje, as vdekje. Those luft. benefits are secondary to the benefit of living in the beautiful presence Të of gjitha God. këto përfitime janë dytësore kur e krahasojmë me bekimin e madh të jetuar në prezencën e Perëndisë. Because the thing that you need most and want most is God Himself. not Sepse ajo simply gjëja the që things ti He gives. dëshiron më shumë është vetë personi i Perëndisë dhe jo thjesht bekimet e Perëndisë. Pra nuk kemi interesagjik. My snapshot of Kjo është përmbledhja ime e eskatologjisë biblike. Christian eschatology. Kjo është eskatologjia e krishterë. And different Christians, of course, they have a different choreography Nuk about kuptohet what's shumë happening. ato ka këndvështrime brenda krishtërimit, një vjeçari sa i gjatë është, sa i shkurtër është literal, është jo literal, por përfundimi është ky, po i njëjti. But that's the end state, what we're describing. Po flasim për gjendjen përfundimtare, ky është fokusi tani. And let's refocus, go back to Muslim Tani le eschatology. të rifokusohemi dhe të kthehemi tek eskatologjia muslimane. And you can see elements in the Muslim picture of Dhe Christian stories. mund and that shikojmë sort në of- eskatologjinë muslimane
disa imazhe të eskatologjisë krishtere. So foremost among those pictures is the picture of judgment. Të përbashkët kemi veçanërisht atë pamjen e gjykimit. You have a prominent role played by angels. Kemi një rol kryesor që luajnë ëngjëjt. So the angels have jobs to do. Ëngjëjt kanë një detyrë për të bërë. You sound the horn of judgment. I bien burisë së gjykimit. You have Allah as the judge, Ke Allahun si gjykues, deciding where people are going to go. që vendosin se ku do shkojnë njerëzit. The principal mechanism for his choice Parimi, ai mekanizmi parimor i përzgjedhjes se ku shkojnë njerëzit is his right to make the choice. është e drejta e Allahut për ta bërë atë vendim. So my point is, you cannot go before that judge Pra, nuk mund dalësh para atij gjykatësi and try to plead your own innocence. edhe të thush edhe për sigur po del para gjykatësit njerëzor dhe mundosh të argumentosh me Allahun që shiko unë bora këtë bëra dhe ata. Or say, actually, I followed the law perfectly. Edhe nuk mund të dalësh për ta para Allahut dhe të thush shiko se unë kam argumente, unë e kam ndjekur ligjin në mënyrë të përsosur. I actually did everything you told me to do. Unë bëra gjithë ato gjëra që ti më the. I can't think of a single time when I didn't obey. Nuk ka as edhe një rast që ti mund ndjesh që unë nuk jam rebeluar ty. Even though the system says that if you're righteous, you have a place in paradise. Edhe pse sistemi tyre thotë që nëse je plotësisht i drejtë ke një vend parajs, Allah gets the last you. pra nëse ai të fal ty, You can go straight there. ti ke jetën më të keqe dhe futesh direkt në parajs. In most cases, I don't think that's what he's doing. Në shumicën e rasteve nuk mendoj se sipas Kuranit kjo është çfarë Allahu bën. He will look at you and say, you're a true Muslim, Ai do të shikojë ty, do të thotë ti je musliman i vërtet, but you're a mess. por ti je rrëmuj. So you're going to have to go and work out some of those acts of disobedience until I think that you're Ti ready duhet to të come. shkosh në këtë vendin tjetër, të pastrosh këto aktet e mosbindjes derisa ti jesh gati, pasi do të thrason. So even though it's not a Quranic thing, Edhe pse nuk është në Kur'an kjo lloj doktrine, there is a kind of doctrine of purgatory that exists. ka një lloj doktrine purgatori. You see it most often in folk Islam, Edhe e shikon zakonisht në Islamin folk, that there's a way back. që ka një rrugë dytësore që ti mund të marrësh përmes vuajtjeve për të u fut prapë. But the way back is only for Muslims. Po kjo bëhet fjalë për muslimanët. At that judgment, if you're disobedient to Allah because you're not a Muslim, Në ditën e gjykimit, nëse ti je rebel sepse nuk je musliman, pra gjithë thot feve tjera, you're consigned to hell and there is no way back. ti shkon direkt në ferr dhe nuk ka shans të dytë për ty. Jesus returns, Jezusi kthehet, so he's seen, he's visible. shihet, është i dukshëm, He declares himself to be a Muslim. deklaron veten e tij që është musliman. Again, you can just see how Islam developed itself as a contrast to Edhe Christianity shikon edhe and në këtë doktrinë Judaism. se si Islami shikon provë se si Islami është një lloj evolimi evolimi reaksionar ndaj Islamit, ndaj krishtërimit edhe judaizmit. So he declares himself to be a Muslim. Jezusi kthehet, deklaron veten musliman, He attacks Christians and Jews. i vret hebrendet krishterët, And depending on where you are on the scale, edhe në varësi se ku je në atë shkallaren e gjykimit, even if you're on the liberal end of the scale, edhe nëse je në atë vendin më liberal të shkallares, there is still a judgment of Jews and Christians. ka prap një gjykim për hebrejnë dhe për të krishterët. If you're further on the scale and you're more radical, Nëse je në këtej të shkallës gjykimit, pra je musliman apo dhe radikal musliman, those attacks are more graphic.
ato sulmet janë më grafike, janë more deadly. më të dhunshme. So that what you have at the end is cleansing. Pra, çfarë kemi në fund kohës në skatologjinë muslimane, kemi një pastrim total. In a Muslim mentality, what you have is purity. Pra, në mentalitetin musliman, kjo është pastërtim, është pastri. The world is swept clean. Bota pastrohet. And you either are in paradise not being a sinner, being without sin, Pra, pa mëkat, truly obedient to Allah, plotësisht i bindur ndaj Allahut, and reaping all the benefits of that, duke përjetuar gjitha përfitimet që ka parajsa për ty, or you're a partly obedient, partly disobedient ose je Muslim, pjesërisht i bindur ose pjesërisht i pabindur, and you're having to have yourself purified by Allah. dhe shkon në purgator që të pastrohesh nga Arahu. So, he heard this, that my story of falling down an ancient theater in Turkey once. Isha në Turqi, shkon për të vizituar një nga këto vendet arkeologjike. So the theater of Pergamum. Shkoj në qytetin e Pergamos, në atë teatrin antik të Pergamos. I fell down the theater. I was Shkon vizitonin në amfiteatrin e Pergamos, që është bleeding and bruised from the top of my head all the way to my feet. një 15 herë më i lartë se sa amfiteatri i Durrësit, edhe rashta rakapikthi me kokë nga shkallarja më e lartë deri ke shkallarja më e fundit. My friends took me to an emergency field hospital. Miqtë e mi më morën, më çuan një spital ushtarak, që spitali ishte shumë me tent, ishte fushim ushtarak, That was serving Syrian refugees. edhe që po u shërbente refugjatëve sirian. The doctor checked me out, Doktori më bëri kontroll total, determined that I actually didn't have a concussion. edhe doli në gjykimi që nuk kisha asnjë lloj problemi, nuk kisha ndonjë përplasje të madhe koke, nuk kisha probleme me trurin, My ribs were not punctured. nuk kisha asnjë lloj thyerje, However, I was cut open all over my por arms, my unë legs. isha shqyrë gjithandej për sa i përket lëkurës edhe mishit. So he introduced me to a male nurse Dhe kështu që më çoi tek një infermier mashkull who took a scrub brush and a bottle of alcohol. që mori një furçe edhe një shishe me alkool. And he poured alcohol in all of my wounds, and then he Edhe scrubbed it. më la me alkool edhe më fërkonte me furçe. And because my ancestors are Greek and my friend is Turkish, Edhe kuptohet që ky shoku im ishte turk, edhe kishte qenë komand dikur dhe unë jam grek dhe turqit tallen me grekët. I would not allow myself to Unë cry. nuk ja lejoa vetes që të qaja, apo nxirrja lot, apo të vërtisja, apo të ankosha, Or make any noise. apo as edhe një lloj tingulli nuk doli nga gryka ime. So the Turk would approve. Vetëm që ai turkut mos thosh asnjë fjalë kundra meje. Bill's okay, he's tough. Edhe përfundimi ishte që ai turku tha që Billin e pranojmë si shokse. But if you're a Muslim Është i at the end fortë. of time Por nëse ti je musliman në fund të jetës, and you're a mess, edhe ti je rrëmuj nga morali nga të gjitha, Allah will take the scrub brush and the alcohol Allahu do marrë alkoolin edhe atë furçën and he will purify you. edhe do të pastrojë dhe. Ka më një zorë sa të bagazh. Maybe he's got those pressure water that they use in the car washes. I wish. Sa mirë do ishte ajo. Ajo është më e kollajshme. If you've ever had pure alcohol, and I would Hapur, say lëkurë të hapur aty. at least 50% of your body, Paktën gjysmën e trupit tënd, I don't recommend that. nuk ja rekomandoj. But Furçeteli me alkool. that's an illustration. This is an illustration, though, of the process at the end of time. Ky është një ilustrim i procesit që do ndodhi në fundin e kohërave. People go to paradise the easy way, Njerëzit shkojnë në parajs në mënyrën më të lehtë të mundshme, or people go to paradise the hard way, ose në mënyrën më të rëndë të mundshme, or people go to hell. ose shkojnë direkt në ferr. And once you're in hell, you're in hell. Dhe pra There's no, momentin you që jenë can't, ferr, jenë ferr. you can't climb back out. Nuk hypen dot lart. What happens to the earth?
To the earth? Yes. We have a new heaven and new earth. What happened? Yeah. Well, I don't know if the earth turns into paradise, but I suspect it does. Nuk ta si e kanë në Islam. Edhe Billy thotë nuk e di me siguri, por mendoj që ato kanë konceptin e një toke të re. The images of paradise are like earthly paradise. Imazhet që në shikon aty në Islam për parajsën është duket si është një parajsë toksore. It's like I love fresh figs. I got some this morning. Mu më pëlqejnë fisht, edhe du mundësi që t'i marrë dire nga pema, kështu që këto mëngjes gjeta fisht fresk. But in paradise, the figs are not seasonal. Por në parajsë fisht nuk janë sezonal. They're there all the time. Në parajsë fiku rritet gjatë gjithë kohës. It's like a buffet that never runs out. Është një lloj kështu sikur një drek bufe, domethënë që ha sa dush edhe ha pa pushim. So all the images in paradise are part of physical or emotional I fulfillment. shpjegimet që Islami nuk thotë që do ketë tokë 3 qiell 3, por imazhet që ajo mënyrë se si e përshkruan jetën parajs duket sikur është një parajs këtu tonë. That's one of the advantages of Islam, Ky është një prej avantazheve të Islamit, and it shouldn't be minimized. edhe që nuk duhet minimizuar. You can feel it, you can smell it, you can taste it, you can touch it. Parajsën mund ta prekësh, mund ta nuhasësh, mund ta shijosh, mund ta gëvtisësh. Your imagination has no trouble seeing it. Edhe në imagjinatën e muslimanit është shumë e thjeshtë për ta imagjinuar parajsën. So for me, I mean, where I am in my life, there's nothing I can even begin to imagine more fantastic than living in the vision of the most beautiful thing in the whole universe. Për njeriu është shumë e thjeshtë për ta imagjinuar veten e tij në një vend kaq të përsosur me të ngrëna, me të pira, me femra, me gjëra, është Perfection. është e përsosur, është shumë e thjeshtë për ta imagjinuar. Most people can't imagine that, Një pjesë e njerëzve mund mos e imagjinojnë këtë gjë. right? For us, it's beyond our imagination. Për disa persona mund të jetë për te imagjinatës. So it's a fabulous picture, a beautiful picture. Pra është e pa imagjinueshme të na ndodhe neve tani këtu në tokë, por është e imagjinueshme që një gjë e tillë mund të ndodhë. But the good figs are a lot easier to imagine. Por fisht janë shumë thjesht për të imagjinuar. Për ne parajsa sipas përshkrimit të Krishtit mund të jetë më e vështirë për të imagjinuar, ishte kuptimi. So Ku Perëndia është mes të popullit të tij, edhe është tempulli. Si do ashtu, kurse një vend plot me fiq është e thjesht për të imagjinuar. So the jihadis, Kështu për shembull, xhihadistët the janissaries apo jeni qartë that are attacking a city, që po sulmojnë një qytet. they have very physical, visible visions of things Ato kanë një vizion fizik të gjërave, that they can see. që ata se shikojnë e dinë aty ka lop, do ja marrim lopët atit. If I survive this battle, Nëse unë i mbijetoj kësaj betejë, unë kam shumë pasuri aty mbrapa atij qyteti për t'i marrë me veten në shtëpi. I'm probably going to paradise. Edhe me siguri që unë do shkoj në atë lloj parajse atje. If I die in this battle, Nëse vdes në këtë betejë, I'm definitely going to paradise. unë e kam sigur që do shkoj një parajse këtu në asaj. Right? And then all of these things that I can see are mine. Edhe gjitha këto gjëra që unë i shikoj që janë mbrapa atij muri të bëhen të mia. Christians depend on a relationship to God. Kurse i krishteri varet një marrëdhënie personale me Perëndin. And that changes our desires, our wants. Edhe kjo ndryshon dëshirat tona. We want things that we can't taste or see. Ne dëshirojmë gjëra që nuk shijon me gojë, nuk shikohen me sy. That are more fundamental Ne kemi underneath all the other desires. se sa këto dëshirat materialistike, materiale. So Muslims can't have that, but they can have something that they get more easily. Kështu Islami nuk mund të ketë këto bekimin përfundimtar dhe më të lartë mundshëm, por shikojnë edhe i kanë syt ke disa bekime më të vogla, por të arritshme, edhe që janë të prekshme edhe këtu në tokë. And then just as a little detail, you see that Jesus eventually does get married. Edhe shikojmë aty pika e fundit që Jezusi kur vjen, martohet,
And he lives a long time. Jeton një kohë shumë gjatë, And then he's buried in Medina. edhe pastaj varroset me Dini. It's part of the story. Është pjesë e historisë. Question feel like Yeah. Jesus goes to heaven because he turned into mystery, but his eternity lasts only 40 years because he died. So what happened after this? Well, the fact that he goes into that heaven for a limited period of time, Yeah. when he comes back, the earth becomes paradise. So for him, he's just moving hotels. So he's going from one version of heaven to another one. But the second one is not limited; it's unlimited. It's not unlimited, but it's vast. It's huge. So he's not trading down. You know, when he comes back, what he's doing is he's part of a system of judgment that opens the blessings of paradise for others, not just himself. But you said that he dies, so that goes from eternity, and now he's rewarded Yeah. with killing Christians and Jews with And death. then he dies. Pra, aty thot se Jezusi vjen, jeton 40 vjet dhe vdes, i thashën prit, tash domethënë ky bëhet musliman, vjen në tokë, vret gjithë judenjtë krishterët, edhe derrat dhe shpërblet nga Perëndia me vdekje. Ka një sure që thot Isai në Kur'an, selam, shpëtimi prej Allahut, qoftë me mua ditën që linda dhe që do të vdes, dhe ditën që do dalë prej varrit të gjallë. Pra, sipas muslimanëve, te kjo sure ka një shpresë të gjallë në përjetën e Krisht. So he says that which surah is that? Që sura 29. Surah 29 or something. There is a surah that says that I will be blessed. Jesus says I will be blessed the day I was born, the day I went, the day I come back, the day I die, and the day that I will be resurrected. So there is some sort of resurrection for him after he dies. I don't know. Nuk e mbaj mend. Është një sure që nëse e gjetë ta selami do shpëtimit e Allahut. I also have a question about the order of things. Given the list, it suggests that Jesus comes back after the Judgment Day, so hell and paradise are already filled up. But the Jews and the Christians are still there. Yep. Jesus is going to kill those. So he can't be His own people. He's going to kill those. It's got to be part of the judgment, not after. Okay, so Jesus is not returned before the judgment, but he returns in fact in a later phase or something like that. He's carrying out the judgment. Right? Pra, thuhet që Jezusi vjen ditën e gjykimit, vret hebrejt dhe krishterët. Është ai që përmbush gjykimin. We did say, though, at the outset, not even today, Monday, that there are a lot of inconsistencies or contradictions in the Tham pra që në Quran. fillim që ka shumë paqartësi edhe kontradita në teologjinë islamike. What that fundamentally does is it doesn't blow up Islam. What it does is it creates a variety of opinions. Por kjo në vetvete nuk e shkatëron Islamin, pak më kështu e shikojnë ata. Anyway, Thjesht prodhon një variacione apo meni apo shumë denominacione brenda Islamit. I was thinking that we're probably better off being surprised when it does make sense. Unë them që ne nuk duhet të habitemi kur diçka që thot Islamin është kontradiktore. it is amazing, though. I mean, I get that. It is amazing how powerful this illogical thing is. Po është e çuditshme, e habitshme se sa e fuqishme kjo gjë jo logjike është. There are limits to how powerful rational ideas actually are. Duhet pranuar se sa të fuqishme janë edhe idetë jo racionale. Like well, me too. We sometimes almost virtually worship logic.
sa e fuqishme është dhe idet racionale. Ne për shumë shpeshherë e adhurojmë logjikën. But most people don't die for it. Por shumica e njerëzve nuk vdesin për logjikën. So it's an interesting Nuk janë thing. gati të vdesin fush betej për një rregull logjike. It also I think for me, it informs me in something. Por gjithashtu më informon dhe mua për diçka. I will never logically lead a Muslim to Christ. Unë kur nuk do të arrit të drejtoj duke përdorur logjikën një musliman te Krishti. I haven't so far. Deri tash s'm ka ndodhur ende që të konvertoj një musliman për te Krishti duke përdorur thjesht logjikën. All the Muslims I've ever prayed with Me të gjithë muslimanët me të cilët unë jam lut, came in the way in which I talked about earlier. erdhi përmes asaj mënyrës që unë përmenda më parë, It was just me, but it was sharing the word with them. është duke ndarë fjalën me ata. There's I don't know if he's still alive. There's a French scholar Është një studios francez, nuk e dia përmenda më parë, who was a monk, actually. që dikur kishte qenë murg, apo është murg. His name is Jean-Marie Godoy. Emri i tij është Jean-Marie Godoy. And I read a book of his on conversions, and some of it I like, and some of it maybe I'm not so crazy about. Ka ai histori në librin e tij, histori të konvertimit të muslimanëve në krishtërim. Disa nga ato histori i pëlqej, i pranoj, i shikoj që janë vërtetë, disa prej tyre më duken pak tepër të pjekura. But after spending his life in the Muslim world and sharing Christianity in a Muslim environment, Por pas një kohë të gjatë jetëm edhe ungjillizimin ndër muslimanët, he sort of reduced everything down to saying that ai e përkufizon gjithë atë metodën e ungjillizimit, all of the genuine conversions to Christianity që të gjitha konvertimet e vërteta në krishtërim shared two elements. kanë dy elemente. One Kanë të element, përbashkëta dy elemente. one element was the Bible. Njëri element është Bibla, kjo është për të majtë shumë. Njëri And by element është that, Bibla. he did not mean the content of the Bible, he Dhe- meant the words of the Bible. Dhe me këtë gjë ai nuk po thot për mbajtjen e Biblës, flet për fjalët e Biblës. The second element that Godoy mentions is that Muslim at some point in some way is confronted by the person of Jesus Christ. Elementi i dytë është ai muslimani konvertuar, të paktën nga ato të botës arabe, një moment apo një moment tjetër të jetës tij është konfrontuar nga vetë personi i Jezusit. Whether that's words about Christ, Nëse ai mund të jetë fjalë për rreth Krishtit, his historitë që janë treguar nga Krishti, mbi Krishtin, illustrations you get of Christ in the Word, ilustrime që Krishti përdor për veten e tij nga fjala e Biblës. the guys that are into dreams and visions. For Godoy, all he's saying is Apo edhe ato që deklarojnë që mu shfaq Jezusi si vizion edhe për këtë arsye u konvertova. there's no way to there's no way for a conversion without Christ. Pra është e pamundur që konvertimi i një muslimani të ndodhë nëse Krishti nuk është prezent, nuk vjen prezent në jetën e tij. Being fundamental. Pra është themelore, Bibla dhe Krishti. Now we got just a few minutes before lunch, so Na kanë ngritur disa minuta përpara se të vijë ora e drekës, kështu që duhet ta mbaroj këtë. I want to see if we can just get 2 slides in and we'll be Do done. përpiqem që të bëjmë 4 slajde, dy slajde të fundit. So the first one's really simple. We just have 4 holy books. Pra, për Islami ka 4 libra të shenjtë: Tora, Zaburi, Injili dhe Kurani, ligji i Musait, Psalmit, Profetët, Ungjilli, jo Ungjit, edhe Kurani. And we talked before about how these words are not equivalent to biblical words. Tha më parë se si për ata këto fjalë, këto nuk janë njësoj me Biblën. Tha më parë se si ato e shikojnë që se si Kurani e shikon Biblën, cili është doktrina e Kuranit mbi Biblën. Muslim idiom translations of the New Testament Përkthimet idiomatike të Dhjetës së Re që bëhet nga muslimanët are not the New Testament. nuk janë Dhjeta e Re. A Muslim idiom translation of the New Testament is simply the 4 Gospels.
and Acts. Për ato, Vjata e Re është 4 ungjit edhe Veprat e Apostujve. And on the cover, it's just called Injil. Në aty në kapak quhet Ungjilli. It doesn't say, Njëjes. it's not in plural, it's singular. Nuk është në shumës. Because Muslim beliefs teach that there's only one Injil. There's not four Sepse muslimanët nuk besojnë që ka 4-5 ungji, ka vetëm një, or four and a half. apo 4.5. There's just one. Ka vetëm një. Now, the Muslim may think that there's four because they've been corrupted, right? Ato thonë që po, sot ka 4 sepse janë korruptu dhe rrjedhimisht janë bërë 4. But the guy that writes, that does this translating, Por ai përkthyesi që bën këtë përkthim, he's going to ignore the issue of corruption. ai do ta injorojë këtë çështjen e korruptimit të Biblës. And he can do Matthew, Mark, Luke, John, and Acts, Dhe ai përkthyesi do përkthej Mateun, Markun, Lukën dhe Gjonin, and just call it. edhe e quan në njëjes Ungjilli, Or in some places like Bangladesh, ose në disa vende si Bangladeshi, when you see an Injil, kur shikon një Ungjill, normally it's just Mark. është zakonisht vetëm Marku. It's not Matthew, Mark, Luke, John. Nuk është Mateu, Marku, Luka dhe Gjoni, është vetëm Marku. You know, and people in some cases will include Acts because it's like part 2 of Luke. Ndonjëherë ato do fusin në librin e Apostujve sepse e thonë që me drejtë është pjesa e dytë e librit të Lukës. But one translation organization, when they write Injil, they're only translating Mark. Por unë di një organizat përkthimi për shembull që një shtëpi botuese që përkthen vetëm Markun. And they're representing it as the entire Injil. Dhe e thonë që ky është i gjithë Ungjilli. It doesn't work. Por nuk funksionon. And the reason it doesn't work Arsye is pse nuk funksionon, that Muslims are not stupid people. që muslimanët nuk janë budallëj. They know there are 4 gospels. E din që ka 4 ungji, So if you hide 3 gospels from them, kështu që nëse ti fshe 3 ungji nga ato, or if you hide the whole New Testament except one book, they know it. ose nëse ti fshe gjithë Vjetën e Re me parashikrim të një libri, ato e din. In that case, they want to know why you are hiding things from them. Edhe në këto momenta ato do ndin që pse po I fshe ti atyre gjëra, pse po gënjen. I went to I guess they were sort of not secret meetings, but very restricted meetings, and we weren't supposed to disclose the location. Do shkon njëherë një shërbes, një vend arab, edhe supozoj që ishte një shërbes sekret, së parin se që nuk bëhesh publik vendi. 500 people. 500 veta brenda. About 200 missionaries and about 300 nationals. Një 200 misionarë, një 300 vendas. North Africa and Middle East. Edhe nga Afrika, edhe nga lindja e mesme. They had a book selling area. Kishin një vend aty që shisin librat, një tavolinë për shitjen e librave. And a very well-known, famous translation agency had a booth opened up. Dhe një organizat përkthimi shumë e njohur kishte edhe atë tavolinë e vet ku po shiste literaturën e vet. And they were either giving away or selling E shisnin e po e jepnin diçka të tillë, por po e promovonin literaturën. an Arabic version of the Injil. Edhe kishin një version arabik të Ungjillit. And there was almost a riot. Edhe ishte si thonë gati shpërtheu dhuna. The same day the booth opened up, Të njëjtën ditë që ato hapën atë tavolinë e tyre të promovimit të librave, the Muslim background Christians said, "Get this store closed. We don't want this." ato u rebelun të krishterët me origjinë islame, u rebelun. Na hiqnin qafe çfarë është kjo? Because you've created a false Injil. Sepse ju tash keni krijuar një Ungjill falso. It is not the New Testament. Ne dim që nuk është Vjata e Re. You're customizing something for a Muslim audience. Ju po prisni sipas trupit, siç pret një rroba qepe si kostum,
Këtyn që keni boju këtë këtu një prerje, një shpikje, me na e shqit neve. You're including some things and excluding other things Keni because you fut think gjëra the që s'janë, Muslims won't notice it. keni hequr gjëra që janë, e kujtoni se ne që kemi qenë dikur musliman nuk e dim se si është e vërteta, po edhe ato që janë akoma musliman për jashtë afu se nuk e din ato se si është e vërteta. And then you commit, then you do surgery on the Bible. Në momentin që ti fillon dhe bën operacion Biblës, So no language referring to son or father is allowed to remain. edhe aty kishin bo operacion, edhe asaj çka kishin përkthy, se kishin heq termat bir, kishin heq termat at nga përkthimi. So the Son of God is gone. Kështu që në vend që aty ku thuhet biri i Perëndis, thuhet Perëndi. And these converts were really angry. Edhe këta të krishterët, e rinj, këta të krishterët nga Islami, këto ishin absolutisht të zemëruar. You think this is helpful, Ju kujtoni se kjo e ndihmon kauzën e Krishtit. but we're going to be accused of creating these Por ne things. do të akuzohemi për blasfemi për religionin tonë, do thonë muslimanët akuzojnë krishterët që ju jeni blasfemues për religionin tuaj, leje për tonën po e po. And that makes us liars. Edhe kjo na bën e gjithë gënjeshtar. You will think that we're hiding things and we're not honorable because we don't. Edhe ato do thonë për të krishterët që janë gënjeshtar, i fshehin gjërat e tyre, madje We're not having anything to do with it. Get rid of it. edhe thanë largoni këtu, merrni këto me vete, nuk keni vend në vendin tonë. Those four holy books, I should say that the three holy books that are somehow biblical, the Torah, the Buddha, the Injil. Yeah. Which texts are they using? Is it the same English text as we have in the Torah, in the Psalms, the Prophets, and the Gospels? Or is it an abridged version or a revised version? And in the Gospel, does it speak about the Father, about the Son of God, and Jesus doesn't come by? What a wonderful question. Okej, Gerhard, përkthe pyetjen tënde. Se ishte e gjatë. The text is the liberated shame. Torah, Zaboria, Injil. De teksten beturen islam provide nu de tekst dat zit ik in de naam weer de jaren. Aber je van de cultuur, de schuur, de center is de injult. John Injili John is verbal, a context dat we apen en de vieren apen. Zit voor Jezus. It is a terrific question. The reason it's a great, and I'm excited. The reason it's a great question is no one's ever seen them. Arsyeja There is no copy of the Torah. Arsye pse them kjo është një pyetje e bukur, se askush nuk I ka pa këto kopje, askush There is no copy of the Injil. nuk ka kopje të Ungjillit, të Torës, The Zabunit, Christians corrupted them, remember? sepse ato thonë që të krishterët I kanë korruptuar, si mund të deklarojnë tash ato që këto janë. The Pentateuch is counterfeit. It's fake. It's not the real thing. Pra, gjithçka që ka ngelur nuk është e vërteta, si mund të thuash tash që ne pranojmë këto libra kur ato libra s'ekzistojnë. That's not the Torah. Sepse ajo tash që ka ngelur për ata nuk është Tora. The Torah was the perfect revelation of God to Musa. Tora ishte zbulesa e vërtet e përsosur e Perëndisë që I dha Mojsiut, We don't have that. po ne sipas tyre nuk e kanë më. It's not the 5 books of the Pentateuch. Për muslimanët nuk janë ato 5 librat e Pentatukut që ne kemi sot. The Zabur is not the Psalms and the Prophets. Zaburi nuk janë psalmet e profetët origjinal, më. Those have all been distorted and changed. Ato janë ndryshuar sipas Islamit, ndryshuar, shtrembuluar. Originally, the Zabur was not a collection of books. It was one book. Dhe për ata Zaburi nuk ishte një përmbledhje apo një numër librash të bashkuar së bashku, po ishte një libër I vetëm. We don't have that book. Po ne nuk e kemi ata. Why has God not preserved those holy books? Pyetja apologjetike që mund bëjë krishterë është sipas juve muslimanëve, pse nuk e ka mbrojt vetë Perëndia librin e vet, sa faktikisht kjo është doktrina jonë. Si krishterë që Perëndia ruan vetë fjalën e vet. Prandaj ne kemi e dim. In practical terms, Pra në terma praktik, muslimani the Muslim has to say duhet thotë
that God revealed himself in 4 books, që Perëndia e zbuloi veten e tij në ato 4 libra, which was given to 4 messengers, që ju dha 4 mesazherëve, but we only have one. por na ka ngelur vetëm një, Because the Bible, whether it's Old Testament or New Testament, is that's not one of those revealed books. We don't have them. kështu ja What të we have them që is what we have is the që nuk i Quran. kemi. Duke qenë se nuk i kemi më, çfarë na ka ngelur është vetëm Kurani. Someone told me that Allah allowed the corruption of these books because it was a test of faith for the people. And then when he gave the Quran, he didn't allow that anymore. How did he know that? I think Yeah, his that's the imam question. told Po ti nga e din. How does Pra, he get away saying that if the Quran itself in one place says that the Bible is not a corrupt book? He didn't read that part? Maybe he just forgot. This is when I started arguing like a Muslim. Start a little bit of sarcasm. Pra kur dikush thot Not too serious. për mbledhje që po i bën kur dikush thot që ato nuk janë originalit, atëherë ti duhet kesh originalin, duhet ta kesh lexuar, pastaj me këto kopje që kemi sot dhe i krahason dhe thuaj shikoj që kjo nuk është originali. Por duke qenë se ti se ke lexuar originalin se ka humbur, si mund të thush që kjo s'është originali? Se duhet kesh etalonin matës, duhet kesh kilen, atë gurin e kiles, që e vën kjo peshorja këtej, kanë tjetër vjen një kile me fiq, edhe thu nuk bën një kile. Pa do thënë etaloni matës ka humb, atëherë nga e din ti që kjo s'është i kile apo që kjo është i kile. Ka i problem të madh logjike brenda kësaj gjëje. Pra, duke qenë se ti s'ke etalonin matës, nuk e originalin, si mund të thush që ky s'është originali, është i shtrembruar. Now, we'll go to lunch, have a good lunch. We have one more slide and then we do the Balkans. Okej. Do shkojmë për drejt, kemi një slide tjetër dhe pastaj do bëjmë Ballkanin. Yeah, and this is a subject that I've never saw until I wrote it, including a section on Muslim versus Christian ethics. Ky është një seksion që unë kur nuk e pata mendu tamam në thellësi më parë deri në momentin që we're not doing it now. No, we'll do it after lunch. Mirë, do ta bëjmë pas buke këtë tjetër. There's a limit to everyone's endurance. Sigurisht.